Po tashti janë do punë që se ke qare pa i pas mendimet e ndryshme. Si ke se ke qare. Nëse do një një po e cekim, pra në lidhe me mua se qertë unë e inderoj, kejtë o gjallarë zume prek në ndjenjët e askuj. Unë pra një hoxhe kam i noti. Ja, kështu po thonë për shembol. Unë një hoxhe kam i noti. Një për gjallarë, e kam i noti. E tash, e pse pra me pas i noti? Në mund që tu pekimi problemin. Pse ju o gjallarët me pas që në hoxhi noti? Që, thjesht. Që i hoxha që dërgoj flet arrestimin, me arrestu më laje kupin, me burgos 15 vetë, kur s'kam ongër me ta me Isahan, kur s'kam flet me një banes, kur s'kam lejt me ta, veç e emni një adi, mbe emni një adi, fletën ati, kure ka që e kam ledzu, titullin e fletit e di, në nëshkrimi ati ashtë ati, dita do të vjenë kur do t'i thojmë, ashtë që ki në nëshkrimi joti, po nuk do t'a shajmë, ba, hiq asni herë, asat herës do t'a shajmë, ashtë që ki në nëshkrimi joti. Do të vjenë ditë, edhe ajo dita shumë nga. E tash, kur t'i t'i thojmë se ki në nëshkrimi ashtë i joti, s'ka më mundësi me thonë së kur shti që ka më thotë, jo bëse kam bëhune ata. Unë i thash ati hoqës me një gjami prej gjamiave. O ti, i thash kështu. O ti, letrat kur t'i shtish në faks matë hola. Se s'pëj merë. Matë hola. A dit i thash aq, në esë do t'i thojmë, ki ash në nëshkrimi jëtë. Ti ke shkrujt në letër, se më la Jakupi, Jakupa Sipi, ashtë shkatrusi lidhjeve dhe mardhënjive ndër njërzorë dhe ndër nacionalin Slupçan, në Kumanovë, në Macedoninë, në Balkanë dhe po në ata mo që ishtam gje. Kështu shkrujnë ati? Dërë thëmë, kënë shkrimë a joti po, kënë shkrimë a joti po. Më shka ke vërtetu se më lajë kupi i prishë ato mardhënjë ndër njërzorë. Në ndërtojmë mardhënjë ndër njërzorë, i ndërtojmë. Na mi kemi mrena në barke, majmë barkin me dorë, duke ju spjegu njerëzve se duni ti keni reshtat e mirë në mezvete. Barku në majmë me dorë, po do t'i thojmë nesër, e pastaj në dëgjom një pra, se kam thonë kej. A dit që do t'i thojmë, a është kinë në nëshkrimi joti, a dit do t'ja falim. A ka më mirë? A dit që do t'i thojmë, a është kinë në nëshkrimi joti, kjo letër është e jotja, a dit do t'ja falim. Ama do t'i thojmë, edhe ai duhet me ditë nëse ndëgjojmë këtë kaset, duhet me ditë se do t'i thojmë, me të vërtet do t'i thojmë. Se kështu ka menduaj, se si qkoj e letra të Frçkovski, pite Frçkovski të ajqetri, e hoxës t'i ngjitet për setre, midis qitetit hajde me neve, këta nuk do t'a lëmë për e thonë. E këto gjëmat i unë pëthojmë, pëso gjallare gjutë për qamë, si jemi të për qamë, unë edhe këta therri për iftara. A mësë më kanë qefë dikush me nga pa bashkë mi bo mëse nga më le kupi që ti hajdi një iftarë sa në të une. Qëfar iftari? Ka dalë njare, ka vakë, do t'i bo, do t'bo në punë.